Renato, ja o është me ne në studit që keni kuptuar edhe nga inserti që kemi ndjekur nga projekti i ti më i fundit. Mirë se erdhe, kërë ardhë në gjithim, fe. Qëpar ka ndodhër se ti do? Du... Êshtë <laughs> të thuta të regoj. Të regoj për publikun. Për shefin tëndë. <laughs> për timin, no? <laughs> edhe timi, sigurisht. <laughs> kam qarë, gomë në makines, kam thujer diskun, nga nëzitimi, në trafik, jam zënë me të gjithë. <laughs> do më? Tani, jo, nuk do më. Nuk do më dhe kjo është e vërtet në fakt, Renato duke që ka zituar pa fund, sepse ne emi një transmitim të drejt për drejt, edhe po. ishim kështu me stafin duke folur gjatë gjitë kosë, erdi Renato, qa po ndodhë ku është, Renato vjen dhe gjatë kosë që ndishtë një misertin është, qa së më kanë për të kapur orarin. Falem që je mirë një herë mbi të gjitha dhe gëzohem, dhe falem që je këtu. Falem deri të ju mbi të gjitha kjo është knajsi, asë një gjitha regulojen përveç Misis, misi janë gjerë të fillim. Gjithë të kostat e makinës pastaj pa i kem dikur rris dhe kështu i thonë. S'ka gjë. Gjatë vogla. Do të e mirë. Do të çojmë gomën e si rezervës. <laughs> <sot. laughs> me gomën e rezerv, Si të ka gjetur kjo periudhë, si po shkonit artistike? Faleminderit Zotit shumë mirë. Në sa i saj që kemi kaluar këto dy vite karantinë me Covid-19. Mirë. Je mirë. Nga publiku si po pritesh. Unë ta thoja edhe gjatë kohë që po diskutoni unë kërë për ndishtim insertin edhe kur po më tregojë mënyrën se si ka ardhur, që më vjen mirë që djemë të rinë, të talentuar, që bëhen pjese artit edhe muzikës, gjenë forma ka ishtë bukura, ka ishtë mira dhe ka ishtë përfajsuese me dignitet në fundet ditës për të siel muzikën e bukur dhe muzikën e vërtet. E publiku. Mendoj se mirë. Nuk, mjë, më, nuk, më, zitor, nuk më, më takon mua da them këtë, uh -huh. vetëm më pëlqen që ta të gjoj. Të pëlqenjë që ta të gjoj, me ndoj që e ke të gjuar, e ke të gjuar shpet. Kus të kanë zitur, Renato? Kus ka qënë frëmzim për ty për të shkuar për para? Familia ime sigurisht e para, shoqëria, Njerëzit që më kanë rëthuar dhe e kanë kuptuar që unë kam paskënduar që në festival të fëmive, kur kam qënë një vogël, edhe një periud si të gjithë që duhet të bëj një pauzë gjithë muzikantët, gjithë këngëtarët. Më saktë. Duhet bëj një pauzë, pastaj vazhdova prapa ti ku e lash. Mhm. Mm edhe pauzën pse bëre? Pauza duhet bër, domethënë me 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 doktoratur si <laughs> thon, <laughs> të profesorëve të muzikës. Aha. Uh -huh. E duhet bër ë detyrimisht në moshën e pjekurisë së zërit. Okej, okay, për të maturuar, pa, pa, si që duhet edhe nga nga... Êshtë një pauzë që bëhet diku të moshat 13 dhe mm -hmm. në 18, gati-gati, për qunat, sepse qunat gjithmonë pishen pak më <laughs> vonë. <laughs> <A>, ashtë, mirë, <një>, si <laughs> kujton fëmjerin të ndë, aktivitetet ku ke pas marrë më shumë pjesë? Fëmjeria ime ka qenë shumë e bukur, ka qenë, sigurisht ka qenë për e, misionet të ndryshme në për festivale, të ndryshme uhum. në më bërë me qmime, me qmime të fituara. Të zhjodhe pikrish këngën e jugut për të ardhur kështu të këpubliku? Pse e kemi, një e kemi në gjak neve nga jugut. E keni në gjak ju, a? Mm. <laughs> të flësh pirti, të këngët nga jugut, kështu do të vazhdem, të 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 shojnë vazhdemisht? Sigurisht që këtu do jem, nuk do e gjdo nga kjo muzikë që përbëj, por nuk se thënë që mund bim dhe në një këngë të letë. Për kënajsi më shumë. Tila është kënga që ti mba se e këndjerë që të ka quar më afer me ndjekësit atu. Kafe pashe shërë. Kafe pashe shërë. Ardhja i me parë në, par. në, në televizion. A kështë të që në pritë shmërit e tuaja, realisht që dë pritë ashtu, apo ishin paksa më modestë? Jo. Vërtetë? dhe kam vojtë shumë në emocionet të fillim. <laughs> nuk dje i ti menagjoje? Po bra, <laughs> kjo është një. Pej që ka nga po shumë, që njërëzit mm -hmm. filluan të, të njënin, të rinin veshën. Edhe nuk e prisja, të... sinqerisht nuk e prisja, jam shumë falenderus, jam shumë falenderus uh, ndaj Zotit, jam shumë falenderus ndaj familjes time që më daj një shtytje në basë, ka që vitesh ndërprerje, dhe jam shumë, shumë, shumë falenderuës dhe i publikut. Dhe i publikut? Hmm? A i duke punuar për një projekt tjetër në vazhdim? 2-3. 2-3 projekte, që farë do të sjelë si së shpejti? Mendoj se është më mirë sërprizë. është më mirë sërprizë. Do të po, kemi këngjugu, sërish, apo do të... Pa tjetër, pa tjetër. Këngjugu, pak të ndërthurur, pak në moderne, pak... Jelëm kohës. Do t'ja lesh kohës. Po. Okay. po këngët e tjera, nga trevat e tjera, i këndonë përgjësisht? E, Po, nga pak, por është është të vështirë që të përshtatë është. Mendoj se... është më mirë është tjesh... të jo, edhe... atë të një profil edhe... Jo, duha të themë këtë që nuk është tjeshtë që të mësosh tjeshtë një tekst edhe të të këndosh, okej? Okay? Mendoj Aha. se duhet tjeshtë edhe në qikë në karakterin e saj, e këton tja pëshatë karakterin e saj, kështu që... Shë shumë në shumë raste nuk e marrë do të përsi. Nuk e marrë do Jo vetë për... mund, po është e sigur të gjithë a, okay. të në Po bashkëpunime, a do të kemi? Do të vizu me bashkëpunime. Nuk do të tregosh shumë, ja, ja. do të kemi të reja, ja. po <laughs> kujës është kritiku më i madhë në projekte dhe tua muzikale? Qënë, uh, janë shumë. Janë shumë kritikët e mdhej, por uh, kritiku më i madhë që ngellet, sepse është publiku, sepse mund të ketë kritik nga familja jote, mund të ketë, por me ata e regulon, e regulon shumë shpejt. <laughs> Kurse publiku është një kritik që nuk këthet më pas. Kështu që duhet jesh gjithmoni kujtjes shumë, duhet shofësh se qëfar publiku do dhe duhet jesh në mëndinë e tyre. Jo, normalisht, një përshindje të vogël duhet futesh në mëndinë e publikut. Për shumë, nga komentat dhe nga reagimet që ke marrë nga dhe qarmerisit e muzikës të ndë, ashtë një që të kam betur më shumë në mëndje, Nga komendet që kamar, mm -hmm. nga ka marrë, nga dasha mirësit e muzikës time. Komendet në YouTube, në mesajtë, në rritës sociale. Oh, Sot, ka, ka shumë forma ka, dhe platforma për taj dërrafë. Ka dhe komendet, ma dhe ka edhe kritika plot, sa duash, mm -hmm. normalisht. Se, as njerë nuk jemi, jemi perfekt. Në këtë jetë nuk mund të jemi kur perfekt, as në atë që bëjmë. Perfekt por që ndodhë në aty shumë që edhe mund të mund jesh në një farë faze, në mm -hmm. deri aty, jo gjithmonë. Por, komente të ndryshme të bukurat. Më mirë të tregojmë të bukurat. Si të sa. bukurat, një, një nga komentet më të bukurat duat në tregosh, për shumë. Êshtë një koment të... I shumë i thjeshtë për, për të gjuar, por për mua është shumë i vlefshëm. Mos të shterovët zëri. Mos të shterof të zëri. Mos të shterof të zëri, dhe të rëjtë shumë suksese. Shumë falim deri, falim deri qëmë, deri dhe për juve. Në studio, juve për të ndarë dhe muzike dhe për të kënduar këtu së bashku, për sot do të t'japim ko, se duke me nduar gjithë strapacimin <laughs> që ke patur rrugës për të ardhur këtu, ka shumë. Duhet të më mbështesni dhe të më dimoni kur të ndarë nga kjo studio. Duhet të më dimoni për të këtër, pa diskutim. Falim deri <laughs>